si zi. Qaler si ri. U bom si u rithi, u bom ogruje. Qyqyr ka bo zoti furnelën, që na bo drit. Me naft e ke mushti e ri. E re ka mora tje ke lakomotiva. Ka vash mi prase, po ju lër si për. Qa bo tje, qa bo kshu. Po grov darkin me pra. Po gruje, me ka dal mi prase, po na përcolo darkën. Se re lugat ka moruria tje. Ohohoho. Mas darkës, cigare dhe muzikë, si pas komunitetit urupian. Nise që gradë, nise. Ku është antena, ri? E ka më quni me pratë për maturin. E ku ti mori valet pa antenë kjo të shigja? Ti fuste antenën tjetër? Ma pustere, ma unash! Ku mi praku? Ma unash! Mos luj gruje se e gjeta. Sere, tu me skonve, du ta ma radin une? A do ti ori me dy gju topin? Duere si zdu. Këtheje dhimje kje forca. Si ke komo të gruje, si kthesa kamzës. Sex bomb, sex bomb. Me vërtere? Ah, sa që rovë që si unë e zi, oshtë konga mi pra. Note e rët pusi zi. As kanile as qiri. Vetëm topin a ripran. Ta një gjojmë mi pra, ju bovësha kurban.